Ha? E përballove. Ku ishim? Vazhdo, vazhdo, se më humbet ritmin. Që të vazhdojmë, zisha të vazhdojmë përpara. Do futesh në Big Brother? Nëse do më thoni që ditën e parë, po. S'të thanë. Më thanë me vonesë. A, të ftuan. Po. Kush të pëlqen në Big? Laerti. Pse? Më duket i çmendur dhe sikur e përqafon dhe anën e tij të errët. I çmendur në kuptimin E kuptova. jo. E kuptova, qartë. Interesante. Të pëlqejnë këta lloj tipash. Po, Për shembull, filmi i preferuar. Joker? E kam tatuazh. Po, Vërtet e ke tatuazh, s'e di. Po, e kam mu këtu. Okej. Dhe, do ta shohësh? Jo, Eh, ja. ma trego. Ti s'ke Jokerin, ti ke dhëmbët e Po mirë pra, Jokeri është mesatarit dhëmbët shqiptar. E Joker. Para se të hapeshin këto implantet. Çfarë do thuash për veten tënde që s'të pyeta? Ose hap një temë, po ta lë këtë luks. Një gjë që doje ta thoje për veten tënde, doje ta diskutoje, dhe ky është prandaj është i veçantë podcasti. Unë do ta lyj prapë se po je trime, lyj edhe një herë. Jo. Lyj edhe një herë. Po pse do më vësh në sedër kot, po je trime? Jepi.